6 persona ndodhën në kërkim policor pas publikimit të pamjeve brutale të dhunës ndaj kushërinjve Bilbil dhe Jashar Maja në Fushkruj. 3 prej tyre janë lidhje ngushtë familjare deputetit socialist Raman Rajës, përgatësisht vëllezërit të tij, Flamure Xhelal Raja dhe i biri Recep Raja. Policia ka kërkuar nga qytetarët të denoncojnë nëse kanë informacion për vendodhjen e tyre që konsiderohen organizatore pjesëmarrës aktiv në aktet e dhunës. Në kërkim ndodhen edhe anëtarë të tjerë të fisit apo lidhje shoqërore e tyre si përparime Klajdi Raja dhe Edison Meta. Për të paprekshmit e deridjeshëm nga drejtësia dhe shteti, me sa duket edhe nga persona që i njohin apo mund të kenë sinjalizime për vendodhjen e tyre, mbetën të tillë, pasi deri të dielën në mesditë, ndryshe nga sa ndodh në shumë raste të ngjashme, nuk ka patur asnjë telefonat në numrin e vënë në dispozicion nga policia e shtetit. Por teksa drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca i është caktuar drejtuesi operacional dhe përgjegjësi për çështjet e rendit dhe sigurisë për Krujën. Komisariati i këtij qyteti thuajse është shkrirë. Gjykata dhe prokuroria e Tiranës kanë në duar të tregojnë tashmë nëse kanë vullnetin për ta zbardhur këtë ngjarje tërësisht dhe për t'ju dhënë përgjigje disa pyetjeve. Çfarë ka ndodhur me tre shefa komisariati që kanë ndryshuar në Krujë që nga koha e krijimit të konfliktit mes Rajave dhe Majave? Si kanë vepruar ata përballë konflikteve mes tyre, kërcënimeve deri në vdekje apo vrasje e dhjetra denoncimeve që janë bërë? Pse nuk kanë dalë shumë prej këtyre episodeve nga zyrat e komisariatit dhe ka ndodhur kjo për shkak të mosvlerësimit në masë, përfitimit të paligjshëm apo shantazhit dhe presionit? Banorët dhe të dhunuarit pretendojnë se policia Krujës njoftonte Rajat për kallëzimet që bënin, por në komunikatat zyrtare të policisë së shtetit nuk thuhet në asnjë rresht se çfarë ka ndodhur apo çfarë po ndodh mbi këtë pretendim dhe nëse ka nisur ndonjë verifikim apo hetim përkatës.